Ish ambasadorja e Serbisë në OSBE, Branka Latinović, konsideroi se përmirësimi i statusit Kosovës në Asamblenë Parlamentare të NATO-s është kompensim për mosshqyrtimin e antarësimit të saj në Këshillin e Europës, por dhe një lloj mesazhi për Serbinë pas votimit të rezolutës për Srebrenicën. Sipas Latinović, tani shtrohet pyetja se pse është vendosur që të votohet për statusin e antarit të asociuar për Kosovën dhe theksoi se disa faktorë kanë ndikuar që kjo të ndodhë në seancën e fundit. Njëra prej tyre është që statusi i Kosovës duhet të jetë në një paket me Bosnjën dhe Hercegovinën. Ajo gjithashtu beson se kjo është në një farë mënyrë kompensim ndaj autoriteteve në Prishtinë për atë që nuk ndodhi në Strasburg, ku shqyrtimi i pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës u shty deri në njoftim të dytë. Latinović u shpreh gjithashtu se dhënia e statusit të antarit të asociuar Kosovës është në një farë mënyrë mesazh edhe për Serbinë, për shkak të miratimit të rezolutës për Srebrenicën në Asamblenë e Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Mendoj se në një farë mënyrë ky është edhe një mesazh për Serbinë, lidhur me triumfalizmin e kësaj të fundit, të shprehur me atë që ndodhi në New York, në lidhje me miratimin e rezolutës për Srebrenicën dhe mënyrën se si Serbia e interpretoi atë. Potencoi ish ambasadorja duke shtuar se Alianca e NATO-s ka plane afatgjata për sa i përket përfshirjes së saj në territorin e Kosovës.